Ishte ende pa i mbushur 3 vjeç, kur Zoe Lekndrejaj, një vajzë vogël malësore me baban të arratisur, bashkë me nënën e saj Lulën, shtatzën, do të mbërrinin për herë të parë në një kamp internimi, në Berat. Atje, Zoja do të bëhej me motër. Nëna e saj do të lindë te natë kamp internimi dhe pak muaj më vonë, të treja do të përfundonin në një tjetër kamp shumë herë më të vështirë për të përballuar, në Tepelen. Atje, foshnja pak muajshe do të vdiste nga uria. Lula, e keq ushqyer prej muajsh, nuk do të kishte asnjë pikë qumësht për ta ushqyer, dhe kështu do ta humbte vajzën e saj për gjithmonë. Kishte nisur kështu rrugtimi i vështirë për Zojën e vogël, dhe deri në vitin 1954, pasi i kishte mbushur 9 vjeç, ajo do të kalonte gjithçka që mendja e një fëmije nuk e rrok dot, vuajtje të tmerrshme që stregohen dot me fjalë. Një uri që do ta gërryente fizikisht e psiqikisht deri në atë pikë sa zhvendosja në një tjetër kamp internimi me kushte paksa më të mira do t'i dukej si shpëtim. Zoja, me rrëfimin e saj dhënë për dosjen K, zbulon për jetimet e një fëmije që provoi represionin më të rënd që mund të provoi një fëmijë në diktaturë. Ajo thotë se deri në moshën 17 vjeçare jetoi në të atill mënyrë sa vuajtjen dhe dhimbjet do t'i kuptonte vetëm kur të largohej nga kampi internimit. Ishte martuar dhe kishte shkuar nuse në derë të mirë. Do të jetonte në qytet, në Shkodër, e prej andej, me një kënd të ri shikimi dhe perceptimi, do të kuptonte se kishte ecur për afro 15 vite mes për mes ferrit, pa e ditur dhe e kuptuar plotësisht këtë fakt. Në këtë pjesë të dytë të rrëfimit të saj, Zoe Lekndrejaj do të dëshmoj mbi shumë ngjarje dhe përjetime që provoi mbi supet e saj për fëmije në kampin e Tepelenës e më vonë në kampin e internimit në Savër. Zoja ishte rritur mes dhimbjeve dhe çdo copës normale e jetës i dukej se ajo qenkësh lumturia. Kjo ndodhte sepse në jetën e këtyre fëmijëve të rritur në internim, siç ishte edhe Zoja, sundonte dhuna, uria, survejimi i rrept dhe izolimi nga bota normale. Zoja do ta kuptonte se si ishte jeta normale, edhe pse edhe ajo në diktaturë, vetëm pasi të martohej dhe të largohej përfundimisht nga kampi internimit. Deri atëherë, refreni i jetës së saj ishte i njëjtë: dhimbje dhe vuajtje. Për sa kohë që qëndrua në internim, Zoja dhe nëna e saj Lula ju nënshtruan rregullisht apelit 3 herë në ditë. Kjo nënkuptonte kontroll të rrept dhe frikë e ankth të përditshëm, aq sa kishin frikë edhe ta ëndërronin lirinë, e jo më të ndërmerrnin një akt që të mund të arrinin. Liria, edhe pse e cungët edhe ajo, një liri e rrenjshme në diktaturë, ishte përtej telave me gjemba, përtej policëve të armatosur që ruanin kampin, përtej jetës plot mungesa, uri dhe sëmundje, për te i apelit të detyrueshëm e të përditshëm. 3 herë në ditë, natje, e ndrek, e ndark. A kje i lik, a kje i plak, a kje i ashtu, më të shke pa qare me shkue. Kër rake ku mëna natje me shku me dalë në punë, në kjo se ti nuk i e gati më qu, të arke të qu ke i argoni pjo, e tërët ke i argoni njatje. Në jemi shumë gërat tjera, si në zhdesh si njëri që shkon me ranë në shtratë kur. Se ishe me tanat ka lablek, s'kishe tjetër gjatë dam, vetëm dy shekun. Dikush kush e kisht një arkë, e vun ka aty në midis, kush s'kish arkë, dy shekun një aty. Erganin u bashkushin njështë dy shek të erganet e tanë. Atere, shumë themna, kanë ra për zotën pa u zhdesh. Për sa kohë regjimi kishte vendosur timbante të mbyllura në atë kamp të rrethuar me tela me gjemba, shpresë për ta nuk kishte. Madje, as arratisjen nuk e çonin dot në përmend, pasi policët e armatosur ishin gjithkund dhe telat me gjemba ngriheshin deri në qiell. S'kishe kurse me ka me kuma arratis, që për zotan dalke i djaliri në bërë, i fmi në borë,
E tërë ke fe të gjipsi, ati pe diqin për zotën, se për që ka vjeni. Nuk ka vjen me marrë mua, nuk ka vjen me marrë ata, nuk ka vjen me marrë ata. Djelëtëri i kanë marrë sot, djelëtëri i kanë marrë, e si këna pa tjetër në dhe. Zoja kujton se veç apelit, një form tjetër e kontrollit ishte shoqërimi gjithkund me policë, madje edhe fëmijët që i çuan një farë kohe në shkollë. E kena majmen si një tash për zotër në kishim një shkollë, për tash shkollën nuk e majmen, veç majmen rrugën. Ishte rruga me hisimal, edhe qanë tas kishim atere veç një co beze kishim qepë, kur ullëshim martë nëjna e vushim qanë në ta, e rshkitëshim në ta. Kur ashim poshtë atje ishte shkyme, ajo bezja se shkyke rrugën me ashto. Një ta e majmen. Shkëna pas rrugë, kërkon pa policë. Jashtë gardit, kërkon pa policë se ke pas. Në nga gardit kënë policë të i gardit se ishim për të tanë. Jo, pa policë kërkon. Pa policë kënë kënë kërkon. Si një prej ngjarjeve të dhimbshme që përjetua në internim, Zoja kujton vdekjen e dajës së saj, i vetmi që kishte mundur të vinte dhe të shite një herë në internim në Tepelen, e që pas ati udhtimit rejavor në këmp, ishte sëmur i ftohur rënd dhe kishte vdekur. Vdekjen e ti, nëna e Zojës nuk e kishte marrë vesh në këmp për plot 5 vjetë resht, ajo e dinte të gjallë, ndërsa i prej vitesh tretej në varë. Nëna jem arritjet ime, me gjitha të dhoj ka rritë, o gjej vetë. Edhe ka keni martu në kidoja, ka pasi një fmi, edhe i ka dek 24 vjeç, ka najtë 5 vjetë pa një në Tepelen për ta se i ka dek. Se nuk ma ke kërkush guzim, me i ka dzuë se të ka dek vlau. Mas 5 vjetët, ka një nëna jeme, në malë të i mërë, bashku me dhëtë të i bashku më dronë, edhe janë ullë punëtoret me hangër bukë, policit rrëthërët se ishim me policit gjithë konë, ishte u banke të rjerë apel në ditë, edhe nëna ka kënë të jardë me hangër, i ka thënë ai polici, po është zotën i ka thënë, si nuk e shë këtë lullë të i që ishi herë, këtu në gravet, kur janë ullë me hangër bukë, nëna të jardë, po malë aty edhe është nalë, kur ka një këtë jala nalë edhe se kanë pa. I ka thënë, jo, shoqja vetë, i ka thënë, e, po këta, i ka rapika, i ka thënë, e zinë, kur gjatë ashtë 5 gjithë, i ka dikë ju taj. E si këna, së mundë, marrëm godzim, kur kush me i kalëzue, i ka thënë. Edhe kjo mërvesh atëra, një aty e ka mërvesh. Por në atë kohë që i mërvesh, s'kisht e kërkan me betë, se si i ka dikë, thënë ke nona, gjatë kohës, thënë ke dhëtë, o ma kanë vëra, o ma kanë futë në burgë, o diçka mi kanë bërë se kishte edhe babni nusës vetë doja e kishte të rëtisur. E thënë ke ka pas dy miqtë, aty ku ka dhënë, aty ku ka marë, dhe të ma kënë kalbë në burgë edhe ashtus. Deri një nuk ditë ke për të tjetër fjallë me thënë. Si për fundim, e ka marë vesh se miku i vetë që kishte doja, ishte internua, kur ja vranë tonë, e liruën, e shkoj, e qiloj atia i kur dishdoja jam, e ditë ke kejtë se si ka kënë punë ati, edhe internuën zdytit, prapë këtë. Kur e prunë zdytit, e thred, nona i thotë, më kalëzë si është puna. Joj, nuk në pranën, a i me i thonë që të ka vdikë. E thot, tash mësë mërë anë ashtë thot, se e ka marrë veshtë thot njështë. Atër e i kalëzëj, nuk ta ka vëra kush, asë është kalë për në burkë, por e ka kapë smunja qysh, atër e që i ka banja të rrugë dhe ka dikë. Ishte një ditë dimri e 1954-s, kur kampi i Tepelenës u mbyll përfundimisht dhe prej aty u larguan me kamion edhe të internuarit e fundit. Zoja, kështu e mban mend, madje ka në kujtesën e saj edhe atë udhëtim nga kampi dhe pastaj kalimin e lumit bënç me kamionin e mbushur plot të internuar dhe rrugën derisa mbërritën në Lushnjë. Zoja dhe nëna e saj bashkë me disa familje të tjera nga vendlindja e tyre do të vendoseshin në Savër. Jeta aty do të ishte disi më e lehtë,
Persekutimi dhe survejimi do të ishin njësoj, por aty do të punonin dhe do të pagueshin e me ato para do të mund të ushqeheshin. Uria vdekjeprurëse nuk do të ishte më kërcënim për ta. Kam nejtë, deri se më gati 10 vjeqe, në Tepelin. Na kur këna ikë për Tepelinit, ashtë hje kampi Tepelinit, 1954, na këna ikë për Tepelinit, na kanë qua në Savërë, na kanë shpërdojnë në Grabjën, në Gradishtë, gjithë kënë, në Plugë, si i kanë pasë emrat atje. Na të fundit këna kënë, na këna ashtu unë, tasha ka kënë makina jo, na ka kënë makinë tjetër, më rapa nuk e di, por si s'ka pas tjetër, ma, me një atë rrugë është hjek, në 54 është hjek kampi të Pelinës. E i kanë shpërdar të anë për lushnjën, rrethet lushnjës. Ka kënë si pundimit ka kënë, kur kënë ardhë ka kënë një lumë, i maj me një atë lumë, gjithë mënë e maj me një atë lumë, se ka herë u frimë, kësi kur frimët, ka herë ajo bone e jonë, u frim ka herë u thake krejt, por kur ashtin shina u frim ke shumë. E maj men se kena kaluat a uj me makinë edhe dalë në rrugë se farë. A i lumi që është afër kampi që ka marë ato vore tona. Një ata e maj men se harë i kur. Atër e rrugës, më thonë të rrëzëm se maj men se ishte koha e ftofte, e maj men se ne kanë ashtu mua, atër e ku ne kanë prënë sovër, ne kanë shtin një dhomë vogël, po prapë atëre në duke si kur me kenë në Saraj, kur ne prunë në Sovër, edhe pse ishim 3-4 familje një dhomë Sovër, i mas kishe ku me shtu, ishim tantë një oftu njëni me tjetërin, edhe në duke mirë bëllë. Kishëm shoqë, kishëm në ashtu, në ishim bashtu i lujtë, të i nejtë me njëta njëni me tjetërin, këna kanë për zotë me thanë drejtën shumë, shumë familjet mira, kanë kanë e jenë, kanë ashtu shumë, shumë mirë në Arvidi. Që sot, kur nuk vjen ajo shoqni një në tjetër që e kena posa atyre. Aty në Sovër, o kanë gjenja në nëshej. Nuk o kanë si e të pedins, asë krahasot vesinata me ditë. Ska krasime iqë më të pëllinën. Sovrën e majmen kanë kënë në dë shpia, një jo shumë shpia, por të tëna të dame, për shemëll, ishin dhomat, jo të mba, por ku ishte dhoma i fije me madhe, ishin familje ma shumë. Unë në këna kënë me tri familje, ishte dhoma me vogër, këna kënë tri familje, por këna kënë, ka dërë zotit, në ka qëllu me tona që këna kënë ardhë bashkë e në i bashkë. Gjithë kënë ishtë për i ka tonë. Edhe një ashtu kanë kënë ka qëllu me nëjtë edhe me familje tira për shemull që kanë kënë, por prapë se prapë e thëmë një fjallë që shëqënje ka kënë shumë e mirë. Zoja thot se periudhat e internimit, ajo e para dhe në vitin 54 kur vuajtën internimin në Tepelen, dhe tjetra pas 1954-s, kur vendosën në Savër, janë shumë të ndryshme me njëra tjetrën, si për mënyrën e jetesës, ashtu edhe për vuajtjet e tyre. Ajo thot se Tepelena me Savrën ndryshonin si nata me ditën. Në Tepelen ishin të rrethuar me tela me gjemba, dhe vendi vetëm ku lejoheshin të lëviznin, ishte brënda në kamp, nën survejimin e ushtarve të armatosur. Në Tepelen punonin, por nuk pagueshin, dhe s'kishin mundësi të blinin as fare pak ushqim për fëmijët e vegjël. Në Tepelen, uria dhe sëmundjet bënin kërdin dhe kushtet higjeno-sanitare ishin të tmerrshme. Ndërsa në Savër, pavarësisht se jetonin në baraka, të paktën mund të punonin dhe me paratë fituara ushqeheshin dhe nuk vdisnin nga uria. Por, kur kanë ardhur në Savër, pavarësisht se kanë kanë një ashtu ngushtë, por një atë punë që e ke ba, ja ke marrë një atë, ta kanë dhënë një atë tek në Sovër. E ke hangër bukë. Në Sovër s'ka marrë një. A ke hi e keqë, ke hi e keqë. E dinë zoti. Por, prapë se prapë, se pa punë zë delë kërkonë. Kure punën e ta ne pilek, i e prapë mirë me hangër bukë. Ditët, muajt dhe vitet do të rridhnin disi më qetë në Sovër. Edhe pse ishte ende fëmi, 12 vjeç, Zoja tregon
se nisi të punoj në fush bashkë me nënën e saj, për të ndihmuar sa do pak. Shkolla ishte largë dhe pasi e kreu filloren, e ndërpreu shkollimin dhe vendosi të ndihmoj nënën e saj për të fituar jetesën. Ndim nuk kishin nga askush. Në Sover, kur kam mosh 12 vjeç, kam hi e kam kënua me nënën, lëshëm pamuk, rallëshëm pamuk, rallëshëm kallamaç, edhe e mishëm, kam punua deri si e martua të re. Por, si kanë zonat ta si jëmë kene vogël, veç kur kam mosh 16 vjeqe, më ka të ku me marra dhe vjetërsin të puna, së 17 që e martua. Nuk kishte parë ditë të bardhë në 17 vitet e para të jetës së saj, dhe dita që do ta martoni në familjen me Hilli në Shkodër ishte dita e saj më me fat. Zoja tregon se prej asaj dite jeta e saj mori një kthesë të madhe dhe nga ajo vetmi e shumë viteve, vetëm me nënën pranë, do të shkonte nuse në një familje të madhe, ku do të ndjente dashurinë dhe respektin e të gjithëve aty. Unë s'kam pas kërkan tjetër veç nënën. Askom pas tjetër, vesh njët motër që më ka lejë, më ka dika, tje s'kom pas tjetër kanë. Ditën e martesës, Zoja e ka të fiksuar si në një film. Ajo kujton me detaje atë ditë që ishte në të vërtet edhe dita e saj e fundit në një kamp internimi. U vesha nuse me velë, edhe më ka vesh e bia gjënë mërë ka gjonit nuse, edhe rritë të ju më thanë se ka ishëm shumë e rejë, e më thënë ke, Zoj, ha, pasha zotën një të ju duk të bëllë e bokur, i thënë ke, zhëtë ke shkur gja, pa ishëm fmi. I të ishë, 6-7-10 vjeqe, fmi në atë kohë. Në atë kohën këtë kohë, por ashtu ishte e shkrume. E kujtoj si një tash. Kur kam dalë nëse, s'kam pas kërkan vish një nënë. Temen, as vla, as motër. Ata kushrit që i kishëm në malësi, ishqen me halët e veda. Gjinia si kishte nona, i kishte djetë e ashtë si i kishte rritë. Por, familje më të mirë nuk kam ujtë me pasë ata dajtë i mi, se kur shu kam thanë në nëshë e veçdojë. Ka pasë në nga djelogjet, por asë vëlla atë kishte pasë nuk i këshin dashtë. Disa herë kanë ardhën e kanë parë, sabër. Edhe, nuk e harroja ditë, a që një mëj vjetëri dojë, e ka ardhë, me qitë nuk se mu. Atë ditë, vetëm ata kam pas prej njerëzit një. Por, ju në kënë, tënë që kanë kënë njerëz, në Sover, të internun, e kanë pa mush rrugën në dy jandë. Si s'kishe ku me qitë, maj një gjilpanës. Në tokë, kanë ardhëm kanë marë me dy, e në kënë si gjipsa. Edhe sa harroj deri desa më kanë marrë për Zotën, kanë shkuem prej aty ku kam dalë, deri që kanë dalë në rrugë kryesore, a kanë rrugë e mushune, me ta. E i vite keq edhe prej nënës, se ishte pa kërkan. E ma e menë si një tash. Kur kam shku, për, kur dëmë të njëk, fatit njëk, atë di që kam shku në usën në Shkodër, më ka dek në ndaja burrit. Në ndaja burrit ishte në malësijë. Tona ta njërë që kishë nërë në dozëm aty, tonin, ju shkova dilë, tonin kanë shku tonë në malësi. Nuk e harroj kur, thash që jetimi kurs. Por që ti përsh, të i ka pas jetë e jonë. Zoja kishtë shkuar nuse në Shkodër, do të fillonte një jetë të re. Sfidat nuk do t'i ndaheshin edhe shumë vite në vijim, por tashmë kishte mbështetjen e bashkëshortit të saj, Mirash Mhilli. Fati jem, e qëj zoti, e rash një familje shumë të mirë. Atë burën si e gjeta, unë e gjeta, si me ta thonë me shku si, njërë që ishin aty, thonë, e muërën për njërzit vetë, edhe e pata fatin se gjerash një familje shumë, shumë, shumë të mirë. Në 62-shin, një më martua, e kam lanë nënën në Savërë. Kur kam jam martua, në 63-shëm kalli djali i madh,
në gjërdhët e pesër më ka ledjar i dytë. Kur më ka ledjar i dytë, se pas kanë ditë të ashti se spiu i ka pas gjithere, s'kanë me i kur për i Shqipnisë. Kanë pa ditë, kanë thonë, ka marë, filani ka marë gruënë që ka kene internume. Edhe mi thonë burrit tem, o daje gruën, o delë për i punët. I thotë burrit, unë nuk e kam marë, s'mi ka ikë, unë e kam ditë se ka t'ikun. Edhe e kam marë, dërri më sëtë, unë kam jam me dy fëmijë, si për fundim e hoqën për punët, e ma lënë 3 vjetë pa punë. Ditën që do të dilte nusa nga Savra, kishte dalë duke mbajtur kokën pas. Në atë kamp internimi, nga ku kishte shpëtuar vetë, po linte të vetme nënën e saj të shumë vuajtur. Lula kishte martuar vajzën e saj të vetme dhe vetë shkëti gëzimi nuk kishte asgjë tjetër që t'ja ngushëllonte zemrën. Për afro 7 vite, do t'i duhej të përballonte jetën e vetme në atë kamp. Ndërsa Zoja, shumë kilometra larg saj në Shkodër, nuk do t'i reshte përpjekjet e saj për ta marrë edhe nënën e saj me vete. Por a do t'ja dilte? Shpengesa do të haste?